Rikthehemi në studio për të folur për magjinë e Champions League. Champions League rikthehet sot në Tring pas një ndërprerje për ndeshjet e Ligës së Kombeve. Kam kënaqësi të kem në studio Uvil Zajmin, ekspert i sportit, gazetar sportiv, specialist sportit, si të duash. Fillimisht faleminderit për ftesën dhe pa humbur kohë dua të them që komplimenta për transmetimin e Champions League-s dhe telekronistët. I ndjek me shumë kënaqësi sepse i shikoj shumë profesionist në atë profesion. Njerëz që japin informacion nuk më lodhin kur i dëgjoj dhe një 90 minutë argëtues me telekronistët e Champions League-s. Shumë faleminderit. Do nisim pak vetëm një pyetje për kombëtaren me që për rikthehjen në studio pas shumë kohësh nuk kemi folur për kombëtaren. Një vlerësim për këtë sezon të Shqipërisë në Ligën e Kombeve? Unë e quaj sukses pra e rëndësishëm që u kualifikuam. Pra me ngjitje ulje sepse për shumë arsye pra që dihen dhe kryesorja ajo që unë e konstatoj është se është një brez i madh me lojtar si vendas. Pra, unë themi dhe lojtarë kosovarë që luajnë, një grup me lojtarësh që japin një lloj garancie për të ardhmen. Është shumë e rëndësishme sepse jo Shqipëria, por shumë shtete pra kanë momente kur mungon talenti, mungon lojtari, nuk kapin rezultatet, kurse unë gjykoj që ekziston ky grup i cili jep një lloj garancie, lojtar talentuar, skuadra shënon. Pra, dhe ndeshjet e fundit, pavarësisht se mund luhatje, patim tregon që e gjejmë golin, që është një element shumë i rëndësishëm, se janë shtete që nuk e gjejnë dot për momentin, s'kan lojtar, nuk kanë shënues, dhe më vjen mirë, sidomos për Cikalleshin, një lojtar që ja admiroj, kam kujtime shumë të mira me këtë lojtar, dhe që një lojtar tipik sulmues, tipik goli, pra, një kombëtar që në fundit edhe na ka argëtuar pak, apo jo? Po. Kthehemi te Champions League. Fillojmë me grupin E, që janë ndeshjet në 18:55. Kemi Krasnodar Sevilla dhe Ren me Chelsea. Si e shikon këtë grup dhe këto ndeshje, duke se Chelsea dhe Sevilla tashmë e kanë siguruar? Bravo, sepse duke qenë që kanë nga 7 pikë, pothuajse janë të kualifikuara të dyja. Natyrisht një barazim edhe mundet pa që të vej vulën të japin sigurinë, garancinë maksimale. Mos harrojmë që javën që vjen pra në fillim dhjetorit në javën e 5 që vjen është Sevilla, Chelsea dhe Krasnodar Ren, pra tregon që një farë është pothuajse e zgjidhur. Unë gjykoj që normalisht në këtë grup këto dy skuadra duhet të kalonin, natyrisht vim nga java e tretë e Champions League-s, ku Sevilla pra ka fitoj me Krasnodarin dhe Chelsea fitoj me Ren. Pra jemi edhe me rezultate të thella, unë gjykoj që diferenca është shumë e madhe në këtë grup. Nuk ka surpriza në këtë grup. Nuk ka surpriza, them, dhe janë të dyja skuadrat pothuajse të dala. Me surprizë duket fakt grupi F, ku kemi Borussia Dortmund sot me Club Brugge dhe Lazio me Zenitin. Konfigurimi i këtij grupi është pak bravo. Është evaziv. Këtu jemi në një lloj rivaliteti absolut. Çdo ndeshje, çdo pikë e lënë ose çdo pikë fituar mundet që të jetë favorizuese, pra mundet të favorizojë skuadrën. Bëhet fjalë sot për Lazio në shumë rëndësishme fitoria, sepse mundet të japë një avantazh maksimal. Mos harrojmë që janë edhe 2 ndeshje, mos harrojmë që luan Borussia Lazio është javën pra në javën e 5 të Champions League-s dhe rivaliteti 6, 5, 4 pikë i skuadrave pra tregon që një farë mënyre këtu do kemi deri në fund gjykoj unë, këtu do kemi rivalitet absolut dhe janë 3 skuadra shumë simpatike. Po shikosh Borussia, Lazio, skuadra që luajnë, skuadra që pranojnë rezultatin, skuadra që shënojnë, pra një farë mënyrë tek Lazio shpresoj nuk jam i sigurt. Duket se nuk luan strakosh. Nuk luan dhe sot. Pra një skuadër me oscilacione, sidomos në lidhje me raportin Covid te kjo skuadër, me tampone, po jo, por një skuadër që edhe në kampionat të dyja këto dhe Borussia. Edhe Lazio në kampionat janë skuadra simpatike që shënojnë, fitojnë pra skuadrat surprizave dhe them që po rivaliteti këtu do jetë deri në fund. Do të shikojmë sot se si do jetë Lazio me Zenitin e San Petersburgut. Zeniti duket se ka humbur edhe shkëlqimin e dikushëm që ka qenë kompetitiv gjithë këto vite, po bravo, por sidoqoftë janë skuadra që janë skuadra pra rezultatin ta marrin. Një barazim edhe aksidental sot në Rome Lazio mundet që të prishipun skuadrës. Sigurisht që kemi dhe Bruges këtu, një skuadër që nuk është për ta nënvlerësuar, apo jo? Sepse tregojnë dhe vetë rezultatet. Nëse do referohemi për shembull, javën e fundit Borussia fitoi me Bruges 3-0 sepse skuadra Borussia është një potencial, është një hap pak më përpara se këto dy skuadra gjykoj unë. Dhe Lazio mori San Petersburgut i mori barazimin atje.
Unë gjykoj që në këtë grup një farë mënyre pra janë të favorizuara Borussia me Lazio, por si shtam pra duke qenë që ndeshjet janë shumë të hapura, janë shumë afër me pikë, nuk kemi asnjë skuadër që bën diferencën. Sigurisht Borussia është në linjën e parë më e favorizuar. Edhe grupi G duket se vetëm është i vendosur, është Barcelona me Juve, thjesht tani betejë është kush do jetë vend parë vend dytë. Si është problemi që shpeshherë mundet njëherë mendoj them që edhe formula e Champions League-s nga njëherë dhe më duket pak e dështuar, se po qikojmë, kemi dy ndeshje që do jenë, pra sot, ose 3 ndeshje sot, java e 4, e 5 dhe e 6, në këtë grup nuk asnjë lloj vlere. Pra nga njëherë them, por pavarësisht se formula, qëllimi, angazhimi ose pjesëmarrja e shumë skuadrave është një strategji e UEFA-s dhe një farë mënyrë nuk është keq, por shikojmë sepse nuk kanë më vlerë. Shumë skuadra në javën e dytë ose tretë kanë dalë nga loja dhe nuk ka rivalitet, nuk ka interes. Tu luhet le të themi për Europa League, kush do jetë në vend 3. Është shumë arsye pra të kësaj natyre. Pra kemi Barcelonën dhe Juventusin. Problemi është që këtu pritet takimi Barcelona-Juventus. Në këto javë që kanë mbetur nuk më interes të ndeshje, por pritet Barcelona Juventus për kuriozitet më tepër se skuadrat mund ta kenë siguruar, por nisur nga ndeshja e parë, që humbë Juventusi, e dyta mund të ketë interes. Mund kemi përballjen Messi Ronaldo, por që një farë mënyre kjo lloj situate e cila po zhvillohet ka zbehur dhe shumë interesa, pa spektator, interesi këtu ka rënë, pra edhe skuadrat sikur duket sikur hajde ta bëjmë dhe këtë, se si na duket, por dhe sikur u mësuam për ndeshjen në kampionatet në Gjermani, në Itali, në Angli, pa spektator, edhe Champions League dhe na duket si një gjë normale, por që realisht nuk është ashtu. Tek Ferencvarosh kemi djalin ton, Uzunin, i cili do luajë shumë interesant, pra i vetmi element për cilin mund ta shikojmë të ndeshje me kënaqësi është ky djalë. Sepse në fundit është një produkt i joni, më duket sigur është një i njohur, një familjar i gjithë neve kur e shikojmë kombëtar atje edhe një sportist shumë i mirë. S'është e thonë pra që ti je futbollist i një skuadre të madhe, mund dali pra në Shqipëri, në botë kemi parë që sportistët edhe talentuar dhe po çikosh Cikaleshi nga Kavaja, Sadiku një produkt nga Elbasani, po kështu dhe Uzuni nga Berati, pra tregojnë që vjen mirë, absolutisht, ma beson që e shikojnë ndeshjen edhe për këtë lojtar. Pavarësisht se jeta pra si jepet mundësia, shansi për të luajtur në Champions League, që ne as mund ta imagjinonim, ta mendonim që se si mundet, por vinë sot kohëra dhe mirë që jepet ky shans, kjo mundësi për të luajtur dhe një farë mënyrë justifikojnë se askush nuk të merr për të kemi lojtarë në Serie A, pra të mendonin, sepse në një lloj shkrimi që po përgatis është se çfarë mundësi ose si do luanin lojtarët e famshëm shqiptar, të brezave viteve 60, 70, 80, se si mund luanin në botë, pra që ne kemi pas një brez të jashtëzakonshëm. Për shembull, kë do Beçoja. Panoj Lir për Nasja, një nga me këtë shikoj Panajot Panon, me cilin skuadra italiane ishte mbi gjitha i Lir për Nasja, sepse ka qenë goleador i jashtëzakonshëm i përmasave të papara, ku italianët Serie A i mbanin pra këto tip lojtarësh do t'i peshonin në të gjitha drejtimet. Po ka qenë Ben Minga, Agustin Kola, Sabah Bizi, një talent i jashtëzakonshëm që do ishin ndër lojtarët kryesorë që do ishin në tregun e lojtarëve europian para të viteve 70-80. Një brez i jashtëzakonshëm, nuk patën fat. E kanë fatin dhe kemi pas afër, sepse duke qenë që i ke afër Italinë, duke qenë afër, pra do të ishin lojtarë shumë preferuar, ne që kemi jetu, që kemi parë, në tilla parametra kanë qenë këto futbollistë, cilët nuk patën fatin të luanin me skuadrat e huaja. Kemi në grupin H, i cili po ashtu mua më duket ende i hapur, kemi Manchester United me Istanbul Başakşehir. Başakşehir, bravo. Dhe Paris Saint-Germain me Leipzigu. Leipzigu një ekip... Dy skuadra më kanë zgënjur këtu. Manchester United dhe Paris Saint-Germain. Skuadra, Manchester United në avantazh, fundit skuadrat me kur është skuadra me një autoritet, po kështu edhe në Angli, nuk është se po tregojnë pra oscilacione, një skuadër me autoritet shumë të madh, nuk mundet që sepse rrezikon, nuk mundet që ti të shkosh edhe nga një skuadër pa njohur një farë mënyre, skuadra e Stambollit sigurisht por nuk mundet të diskutosh rezultatin. Kështu dhe PSG-ja, pra një skuadër me një potencial lojtarësh në mënyrë absolute, vën në diskutim rezultatin, pra dhe po të shikosh, janë skuadra që këtu gjithçka mund të rrezikojnë. Dhe mendoj që Paris Saint-Germain dalin nga loja, sepse kemi Manchester United, kemi javën që vjen, pra në javën e 5, Manchester United PSG javën që vjen, nisur dhe nga rezultatet që mund të arrihen sot, gjithçka mund ndodhi pra. Po zgënjimi ka me këto dy skuadra, sepse realisht dua që t'jenë në fazën tjetër, sepse s'mund Champions League pa Manchester United, Paris Saint-Germain një farë mënyra dhe s'mundet të
ketë vlerë absolute në kuptimin social të spektaklit, të vlerave sportive që japin këto skuadra. Zami, mbyllëm për sot, po unë do ndalim pak të grupi B, që luhen nesër, që është një grup shumë interesant. Është Borussia Mönchengladbach me 5 pikë, Shakhtari me 4, Reali me 4, Interi me 2. Kemi dy përballje interesante, Borussia me Shakhtarin dhe Interi me Realin. Ky Interi një skuadër që të zhgënjë, një skuadër që sidomos në këtë edicion oscilacionet pa para, sidomos ndeshje nëse do i referohemi me Torinon, ishte një ndeshje që një dizastër total e kësaj skuadre, edhe pse me potencial lojtarësh, por jo në ekuilibër, në lojë dhe në rezultate. Nuk gjithë opinioni, pra nuk mund të pranohet një skuadër në tilla nivelet pse 2 gola të rrezikojë çdo ndeshje, nuk jep garanci në lojën rezultat dhe aq më tepër, pa edhe në Madrid, edhe një skuadër që administroi lojën rrezikon. Inter është një skuadër që nuk jep garanci në asgjë. Reali Madridi sigurisht është më i favorizuar, një skuadër më e mbledhur, më në ekuilibër dhe që interesant do jetë ndeshja tash këtu bëhet fjalë pra Interi për këto dy skuadra bëhet fjalë sepse Inter me Realin normal. Inter me Realin, por që në grup ajo skuadra që akoma në këtë bind është Interi, edhe pse ne duam që të kualifikohet sepse jemi admirues të kësaj skuadre, por realisht është një skuadër zhgënjyese në çdo, edhe po të shikosh ka probleme, nuk është një skuadër që ndryshe Reali. Mund të pësoj një humbje, prapë ruan një lloj ekuilibri në kampionat, po edhe në Champions League. Kurse Interi është një skuadër që nuk të jep asnjë lloj garancie. Edhe të grupit të ndalim, se është Atalanta që unë e simpatizoj. Atalanta është një ekip simpatik, luan poshtu Atalanta nesër me Liverpoolin, duke se shanset janë pakta, dhe pastaj është Ajaxi me Midtjyllandin. Liverpooli është shputur me 9 pikë dhe kemi Ajaxi me Atalantë që kanë të dyja nga 4 pikë dhe të dyja duket se do ta bëjnë. Unë jam pra Liverpooli skuadër që Liverpooli dihet ka kaluar, nuk flasim me ishte pak e papritur e pa besuar e humbje 4-0 Atalanta, sepse nuk ishte ndodhur që Atalanta fitoi 4-0 normalisht, por që tash janë dy, unë edhe Ajax e dua. Për faktin se një skuadër që gjithmonë ruan traditën, emrin madh, gjithmonë më rikthen ke nostalgjia i një emri, një skuadër me lojtar të famshëm, dhe që do të doja më mirë Ajaxin, sepse Atalanta është një skuadër që ne e njohim mirë, deri këtu mund ta ketë hapin dhe e pretendoj një vend i zënë pak padrejtisht. Në thonjë za do të thoja, në fazën e tjetër. Ajax është një skuadër që edhe me lojtarë, me element të ri, një skuadër që ka projekte, nuk është një klub me tjetër filozofi. Atalanta unë e konsideroj një skuadër për momentin në këtë lloj situate, ka një vit që komandon lojë bukur, por që do doja them, Ajaxi të ishte në fazën tjetër pra, sepse Atalanta një farë mënyrë them, edhe cikli do të mbyllet e kësaj skuadre do të rikthehet në vendin që ka. Ajo që ka është interes edhe për golshënuesit, se më kujtua, që janë disa lojtarë që kryesojnë me 4 gola. Është Morata, është lojtari i Haaland dhe lojtari i Liverpoolit, lojtari surpriz Gjodi. Pra janë që kanë nga 4 gole, më duke se janë dhe 2 tjerë, këto janë që komandojnë goleadorët sidomos Haaland i Borussia si një lojtar i jashtëzakonshëm, kur e shikon se si shënon, si realizon, si ka mundësi thot Kuks, tip lojtari që ka kohë që nuk e kemi parë, se në përgjithësi golshënuesit, një lojtar që në zonë shënojnë, nuhatje, vjedhin rastet kurse ky një potencial i si Lukaku apo edhe Lukaku. Jo, mes këtyre dyve mund që Lukaku ka tjetër, gjykoj që tjetër stil loje, Lukaku lun me kurris nga porta, pretendojnë që topat i marja, t'i hapi, pra loja është e përqendrume, kurse ke Borussia nuk është e përqendrume të ky luajnë, ky lojtar zone, po i doli topi një farë mënyre, pra me mundësin minimale, ky realizon golat të jashtëzakonshëm, kurse Lukaku është tjetër lloj filozofie që luajnë nga njerë dhe s'm pëlqen. Çdo tokë ke Lukaku, me kurris nga porta, do t'i jepet atij, do bëj murin, do bëj një lojë si e lexuar një farë mënyre, një stil loje them e lexuar e Interit, kurse ky është tjetër gjë. Ky në zonë, Borussia luan ka tjetër stil loje, ky në zonë është i jashtëzakonshëm, kam kohë them që s'kemi parë golat e një sulmuesi, një goleador i potencial si ky. Zami, shumë faleminderit. Përkundazi ishte kënaqësia ime, faleminderit nga ju. Shkojmë ndërprerje shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio.